Përshëndetje njerëz, mirë se erdhët në kanalin tim. Për ata që nuk më njohin, unë jam Anisa dhe ky është kanali im i YouTube-it. Siç e dini, e keni parë që unë javën e parë nuk kam bërë video sepse bëra dozën e dytë dhe mendova që të rija e qetë, isha pak në ankth dhe nuk doja që t'ua transmetoja juve. Nuk është se pata temperatur asnjë gjë, çdo gjë shkoi siç duhet, si vaksina e parë dhe e dyta shkuan siç duhen, por nuk është ky qëllimi i temës tonë. Siç mund ta keni parë edhe nga titulli, unë do t'ju listoj disa nga gabimet skincare që ju jeni duke bërë. Më vijnë shumë shpesh pyetje. Anisa e ke fytyrën shumë të pastër. Anisa, çfarë përdor për të? Anisa, çfarë përdor për sytë poshtë? Anisa, çfarë përdor për ullat? Ja pra, kjo është video ideale që ju ta ndiqni. Kështu që, le të fillojmë. Më ndodh që shumë vajza më thonë, kam blerë këtë produkt, por nuk më bëri gjë. Pyetja ime është, a jeni të sigur që nuk po bëni këto gabime në skincare-in tuaj? Shumë veta nuk e kuptojnë gabimet që bëjnë, por si gjithmonë, mos u shqetësoni, unë jam këtu për t'ju thënë çdo gjë që ju nevojitet. Më thoni që ju strukoheni dhe vendosni rregullisht krem diellit, por nuk janë këto gabimet që ju po bëni. Unë tani do t'ju listoj të gjithë gabimet që ju mund të bëni në skincare-in tuaj. Ndodh që këto gabimet i kam bërë dhe unë, dhe jo vetëm ju, por kam mësuar nga këto gabime. Gabimi numër 1 është që mos të shplash ujin micelar. Kjo është një faktor i parë sepse njerëzit mendojnë që kur strukojnë e heqin të gjithë papastërti. Por nuk ka asnjë gjë të keqe kur strukohesh. Por ju mund thoni, Anisa, atëherë pse duhet të laj fytyrën kjo kur kjo është ujë micelar? Atëherë mos u shqetësoni sepse unë tani do t'ju demonstroj pse. Tani do të marrim një disket dhe një ujë micelar. Veprimet do të jenë të njëjta, e hedh ujin micelar tek spunjeta dhe e vendosni direkt në fytyrë. Por çfarë ndodh këtu? Do ta shohim. E keni parë këtë? Ja çfarë ndodh? Që kjo është e gjithë shkum. Ja pra, kjo është ujë me sapun që mund të thaj ose të iritoj fytyrën. Kështu që rregulli numër 1 është të shplajm ujin micelar pasi kemi mbaruar procedurën e heqjes së make-upit. Gabimi numër 2 që bëhet shpesh është të bësh skincare brenda në dush. Do më thoni ju, Anisa, pse? Çfarë të keqe ka? Sepse në dush uji është i nxehtë ose i ftohtë dhe ne e dimë të gjithë që në fytyrë përdorim ujë të vakët. Ju ka ndodhur që kur dilni nga dushi, fytyrën e keni të kuqe? Ja pra, kjo është një mënyrë që ju i bëni një masakrim fytyrës. Ose mund të keni vënë që fytyra juaj ka qenë e thatë dhe e rjepur? Ja pra, kjo është arsyeja që ju i keni bërë një dëm të të mërshëm fytyrës. Gabimi numër 3 është që duke mos larë duart para skincare-it, thjesht i lani me ujë dhe mendoni se i keni të lara. Por çfarë sjell kjo? Ju hidhni në duar një detergjent ku mund të keni vënë disa produkte aty dhe i vendosni në fytyrë dhe bakteret ku shkuan u hodhën të gjithë në fytyrë dhe kjo bën që të krijohen aknet. Gabimi numër 4. Më ndodh shpesh që vendos kremi dhe më pas kremin e syve. Dhe ju do thoni, Anis, çfarë të keqe ka nëse e bën?
Imagino nëse hapni kremin të tërë në fityr dhe ky kremi i fityrës vete te konturni syve dhe konturni syve kur vendosni juve depërton akoma më pak dhe nuk bën atë efekt që duen. Sepse, do thoni ju pse, sepse pjesa e poshme syrit ka një pH tjetër dhe produkti syrit lart ka një pH tjetër dhe kjo e bën që të jenë të ndryshme nga njëra tjetra. Le të flasim për gabimi numër 5 dhe kjo është e përgjithshme. Ku i mbani produktet? Produktet duhet të jenë në një vend as të ftohtë dhe as të ngrohtë, sepse produktet në formë çeli janë më delikate dhe mund të prishen shumë shpejt ndaj nxehtësisë. Kështu që bëni kujdes ku vendosni kremrat e fytyrës. Regulli numër 6 është që fytyrat e ndryshme nuk duhen hidratuar. Më vijnë shumë shpesh pyetje rreth kësaj, por dua t'ju them që është shumë e gabuar. Në të vërtet, fytyrat e ndryshme ka nevoj për produkte më të lehtë dhe më të freskët. Ato që janë në bazë gjeli janë perfekte. Nëse nuk e bëni, nuk do të keni një rezultat të mirë në fytyrën tuaj. Për shembull, do t'ju jap një shembull. Në qoftë se ju përdorni, keni fytyrë të ndryshëm dhe përdorni një krem që nuk ka përmbajtje gjeli, atëherë ajo do t'ju ri si dhjam dhe rënduar në fytyrë. Ja pra, kjo është arsyeja që fytyrat e ndryshme duhet të përdorin një produkt në bazë gjeli. Regulli numër 7 dhe më i rëndësishëm, të bëni skincare regullisht dhe jo duke u lëritur fytyra. Duke thënë, më hidrato. Kjo është një gjë shumë e gabuar sepse fytyra do kohën e vetë të marri vete. Dhe pse duhet të presim ka gjatë? Prandaj duhet të hidratojmë shpesh. Më ndodh shpesh kur vajzat më pyesin, Anisa, ky produkt nuk po funksionon, si ka mundësi? Dhe unë i pyes, a e përdor këtë produkt rregullisht? Ato thonë, jo. Atëherë çfarë pret? Pret që me njëherë që ti të vësh kremin, kjo krem të bëjë mrekullira? Jo, ju ja kanë thënë 1000 herë kur kam bërë produktet e skincare-it, që mos prisni kur fytyra juaj të jetë në një gjendje të tmeshshëm. Duhet të bëni skincare rregullisht. Unë jo më kot kam lënë fytyrën sot për të parë që fytyra ime është në gjendje jashtëzakonisht të mirë. Thoni mashallah, sepse nuk dua që nesër të më bëhet fytyra skandaloze. Nëse e keni vënë re, unë dhe konturin e syve e kam në një gjendje fantastike, falë produkteve që unë po përdor regullisht, sepse disa ko unë e kisha lënë pas dore dhe mu krijuan rafe të zezë në fytyrë. Ja pra në një video të dedikuar, unë do t'ju tregoj se çfarë produktesh përdor për pjesën poshtë të syrit. Regulli numër 8 dhe jo më pak i rëndësishëm është hidratimi tek pjesa lart e syrit. Duhet patur parasysh që nuk mund të përdorim kremin poshtë syve edhe tek qepallat lart, sepse si e thash më lart, syri ka pH-e të ndryshme, kështu që ekzistojnë kremra specifik për zonën lart syrit. Nëse keni syrin ose qepallën lart të thatë, atëherë mund të përdorni një produkt specifik për këtë zonë. Nëse nuk vuani, e jeni në rregull dhe nuk keni nevojë për hidratim. Mund t'ju ke ndodhur dhe tani ta kujtoni mirë, nëse keni aplikuar tek qepallat kremin që vendosni poshtë sytë dhe ditën tjetër e keni gjetur të enjtur, ja kjo është arsyeja që ju nuk duhet ta bëni në skincare-in tuaj. Një produkt për që vendoset në zonën poshtë syrit është produkt që vendoset në zonën poshtë syrit dhe nuk ka nevojë që të vendoset lart, sepse këto janë produkte specifike. Dhe regull me numër 9 është që
duhet të kemi kujdes tek peshira. E dim të gjithë që peshiri duhet të jetë personal dhe këtë peshir nuk duhet ta përdorin familje tjetër. E di që në Shqipëri kjo gjë është e rëndomt, një peshir e përdor e gjithë familja, por nëse keni një fytyrë akneike në mënyrë kategorikisht, nuk duhet ta përdorni me pjesëtarët e tjerë të familjes, sepse nëse dikush ka fytyrë akneike, bakteret që ti transmeton dhe fshin tek peshiri, ja transmeton dikujt tjetër dhe fytyra e atij tjetrit do jetë akneike, sepse bakteret shpëndahen në fytyrë. Dhe rregulli numër 10, shumë i rëndësishëm është kur ju keni qef të shtrydhni puçrat. Kjo gjë është gjëja më e keqe që mund t'i shkaktoni fytyrës tuaj. Nëse ju e bëni në këtë mënyrë, bakteri do të ri aty dhe do të hapet më shumë në fytyrë. Është një gjë shumë, po shumë e gabuar shtrydhja e puçrave. Nëse nuk doni që puçrat të hapen më shumë në fytyrën tuaj, mos i shtrydhni puçrat, por përdorni produkte efikase për uljen e puçrës. Siç ja kam treguar unë në një skincare kur ke puçra, ose në qovë se juve nuk i rezistoni do të tundimit të shtrydhrit puçra, ekzistojnë peqe të tila që i ngjit në vëndin ku keni puçra dhe ju nuk do të losni me puçën ose ta shtypni, gjë që është jashtëzakonisht e gabuar. To ishin të gjitha përsa i përket gabimeve që ju mund të bëni në skincare-in tuaj. Unë jo më kot kam lënë fytyrën pa lyer, mund t'ju afroj dhe nga afër, që ta shikoni, për t'ju dhënë juve akoma më shumë kuraja dhe mos të keni turp nëse keni akne. Aknet janë normale, çdo gjë që keni ju në trup është normale, apo nëse i bëni fytyrës tuaj akoma më shumë keq, kjo nuk është normale. Prandaj, ju them gjithmonë, duajeni veten tuaj ashtu si jeni, ashtu si na ka krijuar Zoti. Edhe mua nuk më pëlqejnë shumë gjëra, por thjesht i jam përshtatur dhe jam e lumtur që në një moshë, në këtë moshë që kam arritur, e respektoj veten time, e dua veten time. E rëndësishmja është që nuk më vjen turp nga vetja ime. Prandaj dua t'ju jap kurajo edhe ju që mos t'ju vini turp dhe ata që ju shajnë janë të sharë vetë. Aknet janë normale, çdo gjë është normal. Njerëzit që shajnë nuk janë normal. Dua t'ju them që këto gabime i kemi bërë të gjithë dhe ju nuk jeni të vetëm, kështu që mos u mërzisni. Kjo ishte e gjithë videoja, ju falenderoj pa fund që keni ndjekur videon dhe nëse e keni ndjekur deri në fund, më lini një emoj përshëndetje, si gjithmonë kjo përshëndetje është bërë rutinë në videot e mia, më lini një përshëndetje që unë ta kuptoj që ju e keni parë deri në fund dhe mos harroni të mbështesni me një subscribe se kjo më jep forcë që unë të vazhdoj të nxjerr akoma më shumë video dhe ju falenderoj pa fund që ndiqni videot e mia dhe shpëndani videot e mia, si gjithmonë nuk mund të haroj pothuaj për ju. Miru pafshim!